Nisën e djetë të nëruar shikuesi si me edicionin qytërori informativ të orës 20 të në radio televizionin Rai News, ku si shdo mbrëmje do të keni mosit njeni me trejat më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, e ndër të tjera do të keni. Kryeministri Islandës jep dorëheqjen duke u bërë kurbani i parë i skandalit të madh të pastrimit të parave Panama Papers. Reagojnë edhe institucionet shqiptare. Prokuroria nis hetimet për përfshirje të individëve apo kompanive që mund të jenë përfshirë në Panama Papers. Autoriteti i konkurrencës pranon se shteti ka dështuar në gjetjen e të dhënave për kompanitë offshore, PSI kërkon transparencë për koncesion. Prokuroria kërkon 152 vjet burg për nën vjadisë të akuzuar se kanë rekrutuar luftëtarë për shtetin islamik, të pandehurit personojnë të vijë edhe rradha juaj. Një projekt i financuar nga ambasada holandeze kërkon kalim në ligjeve në sitën e juristëve për të parë nëse ato lënë shtek për afera korrupsione. Mega skandali Panama Papers ka shënuar kurbanin e parë, pas presioneve të vazhdueshme nga deputetët e opozitës si dhe nga protestat masive të qytetarëve, kryeministri i Islandës, Zigmundur David Gunnlaugsson, ka dhënë dorëheqjen. Ky vendim nuk ka marrë ende firmën e presidentit të vendit. Gunnlaugsson dyshohet se ka fshirë miliona dollar pasuri nëpërmjet kompanive offshore me ndihmën e kompanisë ligjore Mossack Fonseca. Kryeministri i Islandës Sigmundur David Gunnlaugsson ka dhënë dorëheqjen pas presionit të ushtruar nga deputetët e opozitës si dhe protestat masive të qytetarëve për shkak të dyshimeve mbi përfshirjen e tij në skandalin e kompanive offshore. Megjithatë, pavarësisht vendimit të kryeministrit, zyrtarizimi i dorëheqjes mund të bëhet vetëm pas njohjes nga aleatët e koalicionit qeverisës, si dhe nga presidenti i vendit. Në bazë të materialeve të publikuara nga grupi investigativ i gazetarëve, kryeministri i Islandës raportohet se kishte në bashkëpronësi një kompani offshore me bashkëshorten e tij. Ai dyshohet të ketë fshehur miliona dollar nëpërmjet parajsave fiskale. Dorëheqja e tij shënon pasojën e parë madhore të skandalit të Panamas. Mediat kanë raportuar gjithashtu se postin e tij mund ta zërë ministri i agrokulturës në qeverinë aktuale. Sigmundur Ingi Johansson, më herët mira njerëz protestuan për para godinës së parlamentit, duke kërkuar dorëheqjen e kryeministrit Sigmundur Gunnlaugsson. Mediat lokale thonë se në sheshin për para parlamentit në Reykjavik, ishin mbledhur rreth 10.000 persona, një shifër kjo që sipas policisë nuk ishte parë kur më parë në një demonstrat. I gjendur mes shumë kritikave për shkak të përfshirjes së babait të tij në skandalin e Panamas, kryeministri i Britanisë së Madhe David Cameron ka reaguar më në fund në mënyrë të drejtpërdrejtë në lidhje me kompanitë offshore, duke deklaruar se nuk ka asnjë lidhje me to. Gjatë fjalës së tij, ai tha se mban përgjegjësi vetëm për financat e tij personale, si dhe për sistemin e taksimit në Britaninë e Madhe. Kryeministri i Britanisë së Madhe David Cameron ka reaguar më në fund në mënyrë të drejtpërdrejtë në lidhje me skandalin e Panamas, duke thënë se nuk ka asnjë lidhje me kompanitë offshore. Kreu i ekzekutivit britanik u vendos në qendër të kritikave për shkak se babai i tij ishte në listën e personave që dyshohet se kanë përdorur kompaninë ligjore Mossack Fonseca. Gjatë fjalës së tij, Cameron theksoi se ai mban përgjegjësi vetëm për financat e tij personale, si dhe për sistemin e taksimit në Britaninë e Madhe, ndërkohë që dha edhe sqarimet përkatëse. Sa i përket financave të mia personale, unë nuk kam aksione në ndonjë kompani, kam një rrogë zyrtare si kryeminister, dhe në të njëjtën kohë kam disa kursime prej të cilave marr interesa. Në pronësinë time është edhe një shtëpi në të cilën jetoja më parë, por tani jetoj në Downing Street. Kjo është gjithçka. Nuk kam aksione apo fonde në kompani offshore dhe asgjë të ngjashme me këto. Megjithatë, kryeministri britanik nuk komentoi në lidhje me financat e babait të tij, i cili ishte edhe protagonist në skandalin e Panamas. Në mbyllje, Cameron shtoi se do të mbështesë një hetim të plotë të materialeve të publikuara, duke theksuar se përgjatë qeverisjes së tij, ai është munduar që të krijojë një sistem sa më transparent taksativ. Për këtë skandal që po merr përmasa gjithnjë më të mëdha, kanë reaguar edhe institucionet shqiptare. Policia e shtetit i ka referuar sot në mesditë prokurorisë së Tiranës informacione dhe i ka kërkuar të nisë hetimet në lidhje me përfshirjen e Shqipërisë në këtë skandal. Burimet bën të ditur për Rai News se policia kërkon që të hetohen kompanitë huaje që operojnë në Shqipëri, nisur nga skandali i Panama, për të verifikuar nëse kryejnë pastrim parash. Mësohet se policia nuk ka referuar emra konkret individësh apo kompanish, ndërkaq zyra e prokurorit të përgjithshëm përmes një njoftimi për mediat theksoi se prokuroria shqiptare po bashkëpunon me institucionet e tjera ligë zbatuese për të qartësuar situatën mbi përfshirjen e mundshme në çështjen Panama Papers të kompanive ose shtetasve shqiptar apo të huaj që operojnë në tregun financiar shqiptar.
Skandali financiar i Panama Papers ose ndryshe paraqësa fiskale e politikanëve të njohur në botë mbërrin edhe në Komisionin e Ligjeve. Rrjedhja e 11 milion dokumentave nga kompania ligjore me qendër në Panama, Mossack Fonseca, zgjidhën në sipërfaqe edhe emrin e dy kompanive shqiptare të lidhura me koncesionarin e markimit të karburanteve. Erion Braçi ishte i ashpër kur foli për një mungesë të theksuar transparencë gjatë shitjes e aksioneve të kompanisë GFI, ndërsa kryetari i Autoritetit të Konkurrencës pranoi dështimin e shtetit në gjetjen e të dhënave për kompanitë offshore. Ndërkohë, LSI përmes tën kryetarit Petrit Vasili kërkoi hetim të menjëhershëm të prokurorisë për këtë çështje dhe thotë se propozimi i LSI-s në ligjin e koncesioneve i vjen në ndihmë transparencës. Skandali financiar i pastrimit të parave në Panama dhe përfshirja e firmës së markimit të karburanteve në Shqipëri GFI ka shkaktuar një val debatesh në Komisionin e Ekonomisë dhe të Financave. Në lidhje me këtë skem që u zbulua pas rrjedhjes së mbi 11 milion dokumentave dhe ku thuhet se janë përfshirë udhëheqës botëror dhe protagonistë të fushave të ndryshme, kryetari i Komisionit të Ekonomisë ngriti shqetësim fshehjen e të dhënave nga kompanitë më të mëdha në vend, përfshirë edhe GFI-n, e cila, siç tha Erion Braçe, nuk kanë qenë transparente në shitjen e aksioneve. Kritika të drejtë për drejta zoti Braçe kishte edhe për qeverinë. Dhe që gjithmonë jemi në kushtet kur nuk dim kush është pronari. Nuk është vërtet thjesht për juve, është vërtet për ekzekutivin radh par. Për ekzekutivin radh par, që nënshkruan marrëveshje dhe unë mezi po e pres nën kryetarin tim të vit më thotë se kush është pronari i GFI-s. Kush është pronari i GFI-s? Që të dim se kujt i paguajmë para ne qytetarët e Republikës së Shqipërisë. Kryetari i Autoritetit të Konkurrencës e pranishme në komision për të raportuar përgjigjet e raportit të këtij institucioni për vitin e shkuar, gjeti me vend këtë ndërhyrje. Janë thjesht faqe të printuara dhe nuk plotësojnë kushtet. Dhe ne kemi patur po të njëjtin problem edhe për sa i përket armës, kur kemi diskutuar ndryshimin e aksionerëve, por janë firma offshore. Dhe rrjedhimisht ne nuk mund të gjejmë informacione mbi gjirot e tyre. Në një qëndrim zyrtar edhe partia e dytë në qeveri, si Lëvizja Socialiste për Integrim, i kërkon prokurorisë të jetë e vëmendshme dhe të hetojë çdo informacion për Shqipërinë të zbuluar nga publikimet e skandalit Panama Papers. Organet e hetimit shqiptar duhet të jenë absolutisht shumë të vëmendshëm për të hetuar çdo ngjarje, çdo informacion, nga çdo lloj burimi që ai vjen. Për gjitha këto lloj ngjarje që lidhen me këto paraqesa fiskale në Panama, në Kipro, në ishujt Bahamas, në Dubai. LSI thot se propozimi i saj pakove më parë në lidhje me ndryshimin e ligjit të koncesioneve që forcon transparencën i vlen çështjes në fjalë. Për të rritur përgjithshmërinë e madhe publike dhe shtetërore në diskutimin e çdo nisme koncesionare, është besoj është një qëndrim shumë i rëndësishëm por dhe i dobishëm, pasi ky dimensioni i transparencës i zhvilluar në mënyrë të veçantë në këto aktivitete, të cilat rezultuan që për shkak të kësaj mungese transparencë të janë dhe thellësisht të dyshuara. Skandali i Panama Papers u prek edhe në Komisionin e Ligjeve nga deputeti socialist Pandeli Majko. Unë uroj që dhe ky skandali i Panamas të na nxjerrë sa më të pastër, së edhe Majtas, edhe Djathas. Mega skandali i publikuar nga mediat ndërkombëtare tregon se si lider shtetësh, biznesmen, sportist dhe artist kanë shmangur taksa dhe kanë pastruar para në përmjet firmës juridike panameze, Mossack Fonseca. Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, akuzoi kryeministrin se ka fshirë paratë e korrupsionit, ndërkohë që sipasi për 3 vjet fatura e abuzimeve ka arritur vlerën e 400 milion dollarëve. Basha është i sigurt se kjo shifër mungon në buxhet dhe është në xhepin e pushtetarëve, por nuk mund të thotë nëse janë nisur për në Panama. Deklarata e Bashës vjen në qytetin e Fierit pas një takimi me fermer, mjek apo përfaqësues të profesioneve të tjera. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka akuzuar kryeministrin Edi Rama dhe kabinetin qeveritar se kanë vjedhur paratë të qytetarëve. Gjatë takimit me banorët e njësive administrative në qarkun e Fierit dhe përfaqësues të profesioneve të ndryshme, kryetari i opozitës tha se në 3 vite fatura e rushfetit dhe abuzimeve të kësaj qeverie ka arritur në 400 milion dollar. Ato 400 milion dollar që nuk mbritën në buxhet diku kanë mbritur apo jo? Nuk e di, janë nisur për Panama apo diku tjetër, por në kontot e pushtetarëve shqiptarë kanë mbritur. Të falenderosh doganët dhe tatimet, është njësoj si të falenderosh Ilir Beqën, që po na shton ditët me shëndetësinë falas e të reformuar, kur në spitalin e Fierit, në urgjencat e Fierit nuk ka jod, nuk ka garza.
Kryetari i Partisë Demokratike gjatë takimeve me fermerë në qarkun e Fierit shpalosi programin për bujqësinë, duke theksuar se ashtu siç infrastruktura u kthye në prioritet e investimeve në vitet 2005-2013, në qeverisjen e tij prioritet do jetë bujqësia. Synimi ynë është që në vitin tonë të parë në qeverisje ne të jemi 150 milion euro me buxhet për bujqësinë, për të subvencionuar bujqësinë, për të subvencionuar punën, bujkun, jo grumbullusin, jo 4-5 veta që kanë lidhje me qeverinë. Banorët e njësive administrative në këtë qark i kanë shprehur kryetarit opozitës shqetësimin për infrastrukturën rrugore, kanalet e vaditjes dhe kullimit, si edhe mungesën e subvencioneve dhe shërbimin e munguar shëndetësor. Zoti Basha është takuar edhe me disa mjek, ku është njohur me shqetësimet që sipas tyre, që kapi nuk është produktiv dhe rezultatet janë të manipuluara. Pas rreth 2 vjet gjykimi, prokuroria i kërkon gjykatës së krimeve të rënda të shpallë fajtor dhe të dënojë 9 akuzuarit se kanë rekrutuar luftëtar për në Siri. Dënimi më i rënd ishte 20 vjet burg që u kërkua për 3 mamët, Genci Balla, Bujar Hysa dhe Gerti Pasha, 17 vjet për Zekir Ymerin, të cilin ishte kapur edhe armë pa leje, ndërsa për të pandehurit të tjerë u kërkua nga 15 vjet burg. 152 vite burg gjithsej për të pandehurit e akuzuar se kanë rekrutuar luftëtar për në Siri. Kjo ishte kërkesa e prokurorisë për 9 të akuzuarit në gjykatën e krimeve të rënda, ku u lexuan konkluzionet përfundimtare të hetimit. Të pandehurit akuzojnë për rekrutim të personave për kryerjen e veprave me qëllime terroriste, financim të terrorizmit si dhe nxitje të urrëties ose grindjeve. Dënimi më i rëndë që u kërkua ishte 20 vite burg, dënim të cilin prokuroria e kërkoi për 3 të pandehurit, imamët Genci Balla, Gerti Pasha dhe Bujar Hysa, të cilët sipas akuzës kanë patur rolin e organizatorit në këtë veprimtari kriminale. Ndërsa për të pandehurit e tjerë, për të cilët u shpreh se kanë qenë në rolin e bashkëpunëtorëve dhe ndihmësave, u kërkua nga 15 vite burg, përveç të pandehurit Zeqir Ymeri, për të cilin u kërkua 17 vite, pasi akuzohet dhe për mbajtje pa leje. Prokuroria e cilësoi akuzat e ngritura ndaj tyre me rrezikshmëri të lartë shoqërore, duke shtuar se ata duhet të mbahen në një burg të sigurisë së lartë. Gjyqi ndaj tyre u ndërpret disa herë për shkak të tensionit në seancë, teksa të pandehurit e akuzuan prokuroren si mashtruese. Njëri prej tyre, Fadili Muslimani, njohur jo pak për deklarata të forta, thanë se nuk është vepër kriminale ajo që kishin bërë, së shpejti do të virë dhe radha juaj, është gjihad jo vepër kriminale, tha ai në seancë. Kundër kërkesës së prokurorisë janë shprehur jashtë seancës dhe avokatët. Është një tentativë e organit akuzës për të legjitimuar veprimet e veta pa provuara. Të 9 të pandehurit u arrestuan në mars të vitit 2014. Ata akuzohen për përfshirje në aktivitete që dërgonin luftëtarë shqiptarë në lindjen e mesme, posaçërisht në luftën në Siri. Sipas dosjes së prokurorisë janë siguruar prova të mjaftueshme se të pandehurit kryesisht në vitin 2013 kanë bindur të dërguar në Siri qytetarë të ndryshëm shqiptar me qëllim bashkimin e tyre me grupet radikale të armëtosura që veprojnë në atë zonë, ku disa prej tyre kanë humbur jetën. Policia e Tiranës ka prangosur gjatë ditës së sotme edhe Leonard Ristanin, kunatin e 49-vjeçarit Artur Tkurti, i cili u qulluar për vdekje me thikë mbrëmjen e djeshme. Burimet bëjnë me dije se kunati i viktimës ka marrë përsipër autorsinë e ngjarjes, duke deklaruar se e ka bërë në kushtet e vetëmbrojtjes. Ndërsa për policinë, djali i viktimës ka deklaruar në gjendje shoku se mban mend vetëm kur ka parë të shtrirë pra jetë babain e tij. Me një spunto të vogël me ndihmën e njerëve normalisht, sepse asnjë gjë nuk vjen nga zeroja. Ky është 23-vjeçari Jurgen Kurti, cili u arrestua një natë më parë nga policia pasi u dyshua për vrasjen e babait të tij, 49-vjeçarit Artur Kurti. Në këtë intervistë të dhënë pak muaj më parë në emisionin Adam në Channel One, 23-vjeçari pohunte se për të familja është gjëja më e shtrenjtë. Duke treguar historinë se si kishte hyrë me ndihmën e prindërve rrugës së biznesit, Jurgeni ka rrëfyer dhe se ai vetëm mund t'i përballonte të papriturat në jetë, që në fakt për të mund të lidheshin ngushtësisht me bizneset. Njeriu duhet të jetë i përgatitur për çdo skenar që mund t'i sjellë jeta. Normalisht do jetë e vështirë, por që siç thotë një shprehje urt popullore, çu dje më e madhe 3 ditë gjatë. Që nga mbrëmja e së hënës ai ndodhet në qelitë e paraburgimit, shpeshherë në gjendje shoku, për shkak të ngjarjes rënde dhe pse autorsin për vrasjen e babait e ka marrë daja e tij Leonard Ristani. Vetë 23-vjeçari mësohet të ketë deklaruar se nuk marr mend asgjë nga ngjarja, vetëm momentin kur e ka parë babain e tij të shtrirë pa jetë. Daja e tij pas marrjes në pyetje ka pohuar para oficerëve se ka qenë ai që ka qelluar për vdekje kunatin e tij në kushtet e vetëmbrojtjes. Në deklarimin e dhënë Ristani ka shtuar se nuk ka qenë hera e parë që viktima ka të bashorten, ndaj dhe ajo ishte larguar nga banesa e tyre për t'u shmangur dhunës së tij. Sipas tij, Artur Kurti prej kohësh vinte në gjendje të dehur në familje dhe ke ishte trajton të bashorten, e cila së fundmi kishte kërkuar divorcin.
Si pas policis, 29 vjeçari ke shkuar me një thik në dorë në banesën ku jeton të bashortja, ku ka gjetur atë dhe vëllajnë e saj aktualisht i plagosur. Në shërësi për kam betur viktim 29 vjeçari dhe i plagosur kunati i ti. Deputetët e majtë në Komisionin e Ligjeve rëzuan amendamentin e demokratëve për ndryshimin e ligjit të dekriminalizimit. Vendimin e majorancës përfaqësuesit e Partisë Demokratike cilësuan mungesë vullneti për të zbatuar këtë ligj, ndërsa zyrtarisht në Komisionin e Ligjeve brenda radhëve të majorancës u artikuluan qëndrime të hapura se ligji i hartuar dhe miratuar si presioni ndërkombëtarëve dhe i përshëndetur prej tyre si arritje përmban elemente antikushtetues. Majoranca ka rrëzuar një tjetër kusht të Partisë Demokratike që përcakton marrëdhënien e tyre me Kuvendin, ndryshimin e ligjin për dekriminalizimin. Demokratët pas vendimit braktisën mbledhjen me akuzën se majoranca po mbron kriminalët. Jam dakord, korrigjohen. Se nuk do zbatohet ligji. Sipas tabelës që ju është vënë përpara. Amendamenti demokratëve synonte që ligji për dekriminalizimin të përcaktonte si rast ndalues kur një zyrtar i lartë arrestohet në flagrancë për një krim kundër jetës. Ky amendament u hartua duke marrë shkas nga rikthimi në parlament i deputetit Armando Prenga, që akuzohet dhe po gjykohet për plagosje me armë. Nga një interes madhor për shoqërinë, u kthye në një kazus të plosimit të politikës së ditës. Ne nuk mund ta bëjmë ligjin ngërshet bazuar mbi një kazus, mbi një rast. Ajo që ne sot diskutojmë si Parti Socialiste, Parti Demokratike, si majorancë dhe opozit, është, ne ju themi, problemi është e sistemi drejtësisë. Ju na thoni, jo, problemi është e vullneti juaj politik. Por pavarësisht se ligji dekriminalizimit u hartua dhe miratua si kërkesë emergjente dhe ndërkombëtare, antarja socialiste në Komisionin e Posaçëm Parlamentar Vasilika Hysi, edhe pse e ka votuar, artikuloi qartë mendimin personal se ky ligj cënon kushtetutën. Unë kërkoj ndjes publike, që megjithëse isha antare e komisionit ato, lejova që të punohet me atë nxitimin midis për të gjetur negociata. Konsensus politik un jam dakord, por konsensus politik duke cënuar standarde, duke parë tani mospërputhje midis kushtetutës apo brenda neneve të një ligji, kjo nuk mund të qëndrojë. Por antarët demokrat kundërshtiten majorancës për propozimin e tyre, por edhe deklaratat publike se ligji ka element antikushtetues, i cilësojnë si mungesë vullneti të hapur të majorancës për të respektuar dekriminalizimin. Po tregoni sot me të gjithë oratorinë e përdorur nga ju që e keni lëmsh në fyt atë që miratuat me 17 tetor. Vetë kryeministri po na kërcënon me çështje kushtetuese. Edhe këtu në këtë komision sot u përsëri u përmend, dhe kjo janë të gjitha shenja që ju po doni të tërhiqeni dhe nga pika e dekriminalizimit, ndërkohë që është shumë e qartë që kjo ajo pika e tretë që është zbatimi sistemik i vendimit gjykatës kushtetuese nuk keni ndërmend dhe nuk keni ndërmend. Majoranca i ka rrëzuar zyrtarisht dy iniciativat ligjore të opozitës, të cilat ishin kushte për marrëdhënien e tyre me Kuvend. Kur dukej se ambasadori Donald Liu ishte sosur zyrimi dhe ishte tërhequr nga roli i tij negocius për reformën në drejtësi, zyrtari i lartë amerikan nisi një tur të ri takimesh në përpjekje për gjetjen e një shansi të ri konsensusi për reformën në drejtësi. Takimi i parë ka qenë në Selim Blu me kryetarin e demokratëve Lulzim Basha, biseda e cila ka zgjatur më shumë se një orë, zhvilluar kok më kok, ndërsa nuk ka asnjë njoftim zyrtar, por mendohet se fokusi ka qenë eksplorimi i mundësisë për rikthimin e konsensusit mes majorancës dhe opozitës. Konsensusi për reformën në drejtësi u ndërprer 2 javë më parë, kur Partia Demokratike u tërhoq nga bisedimet derisa qeveria të zbatoi vendimin e gjykatës kushtetuese, lidhur me mandatin e deputetëve Valentina Leskaj dhe Rakip Suri. Ligjet shqiptare, si ato ekzistuese dhe ato që mund të hartohen, do të kalojnë në sitën e disa juristëve për të parë nëse ato lënë shteg për afera korruptive. Një projekt i financuar nga ambasada holandeze do të nisë zbatimin me mbështetjen edhe të qeverisë shqiptare. Për ambasadorin e Holandës për të luftuar korrupsionin nuk ka nevojë vetëm të pritet realizimi i reformës në drejtësi. Legjislacioni ekzistues dhe ai që pritet të hartohet do të kalojë në filtrat e disa juristëve për të eliminuar hapësirat që mund lërë ligji për korrupsion. Projekti financuar nga ambasada holandeze parashikon të ngrejë një sistem të ri vlerësimi për gjitha ligjet në fuqi, pasi ligjet kanë formulime të tilla që lënë vend për korrupsion. Jo domosdoshmërisht ligjet janë aq të mira dhe akti ligjore janë aq të mira dhe potencialisht mos zbatueshmëria e tyre lidhet edhe me faktin që ato kanë problematika specifike, të cilat lejojnë interpretime apo potencialisht lejojnë transakcione
korruptive. Por ambasadorja holandeze nxiti organet e hetimit të mos presin realizimin e reformës në drejtësi, pasi kjo betejë mund të bëhet edhe me ligjet ekzistuese. Nëse Shqipëria dëshiron të bëhet antare Bashkimit Evropian, duhet të ndryshojnë disa praktika. Shpesh dëgjojmë për reformën e drejtësisë dhe duhet të presim derisa kjo reformë të bëhet, ndaj kjo është arsye që s'ka shumë ndryshime. Unë mendoj që reforma në drejtësi është një element shumë thelbësor dhe nëse kjo reformë dështon, do të ndërpres gjithçka. Reforma nuk duhet të jetë shfaqësim që të presim. Ndaj mendoj që ajo që është shumë e nevojshme për të bërë është ndryshimi i mentalitetit. Ministri Bledi Çuçi, njëkohësisht koordinator për luftën kundër korrupsionit, tha se nisma të tilla janë tejet pozitive. Duke parë eksperiencat e vendeve të rajonit, eksperiencat e Europës dhe duke kulumtuar në realitetin shqiptar, të krijojmë një metodologji solide, qëndrueshme, të konsolidojmë metodologjinë. Metodologjia është moment shumë i rëndësishëm që i gjithë ky mekanizëm të funksionojë. Sepse po ngrit keq metodologjia, pastaj edhe produkti nuk do jetë ai i pritshëm. Instituti për kërkimin dhe alternativa zhvillimi ka trajnuar 22 jurist që rezultatet e monitorimit do t'i pasqyrojnë në një portal online, duke i renditur ato si pas një treguesi të rezikut për korupcion. Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati dhe kreu i PDU-s Shpëtimit Rizi u përplasën në argumentat e tyre lidhur me çështjet që u trajtuan gjatë vizitës e shefit të diplomacisë shqiptare në Athinë. Bushati i tha se për qeverinë aktuale është e para që i drejtohet Athinës me kërkesën për ta trajtuar çështjen çame si pjesë të drejtave të njeriut dhe jo pronarve, por nuk e gjeti me vend kërkesën i Drizit për të folur publikisht mbi genocidin çam. Sa i përket marrëveshjes së detit, Bushati i tha se po kërkohet një pakt i ri, ndërsa Taulant Balla dhe Shpëtimi Drizi kërkuan që prokuroria të bëjë publike hetimet e deritanishme mbi përgjegjësit që firmosën paktin. Raportimin e Komisionin e Jashtëm i kryet diplomatit Ditmir Bushati për vizitën e tij në shtetin Elen. Solli një përplasje argumentesh mes tij dhe kreut të PDU-s Shpëtimi Drizi, i cili kishte shprehur rezerva për shmangjen e trajtimit të disa çështjeve nga Tirana zyrtare tek autoritetet greke. Për çështjen çame, Bushati dhe Idrizi ndanë qëndrime të ndryshme, pasi Idrizi kërkoi që genocidi grek ndaj çamave të përmendej publikisht nga ministri, i cili nga ana e tij tha se kjo qeveri i dha zënë një teme që flinte prej vitesh. Pse në diplomacinë tonë publike ne nuk e themi qartë çështjen çame, kam parasysh edhe konferencën e shtypin me zotin Kocias. Nuk është shumë produktive që të presim konferenca shtypi ndërmjet zyrtarëve të ndryshëm shqiptar ku të fillojmë të dyja palët të përsërisin qëndrimet që kanë. Por është koha se si punohet me hapat vegjël, qoftë edhe milimetrik, për t'i çmontuar një nga një këto pengesa. Lidhur me ndërtimin e varrezave greke në Shqipëri, Bushati tha se marrëveshja e firmosur me qeverinë e shkuar nuk ka pasur elementet minimal për të mos lënduar ndjenjat kombëtare. Që për shkak të reciprocitetit po e quajmë në këtë rast, dhe për shqiptarët e Çamrisë, ne të kërkojmë si për çdo njerëz që vlen këtë botë, të kërkojmë që ngrihet një varrezë edhe për to apo qoftë edhe një lapidar. Ministri Bushati shmangu një përgjigje direkte për këtë pyetje, por u ndal gjatë në domosdoshmërinë e heqjes së ligjit të luftës, si rruga që jep zgjidhje një seri problemesh të trashëguara nga e shkuara. Sa i përket marrëveshjes për kufirin detar, Bushati u referua konferencës për shtyp të ish-kryeministrit Berisha dhe ish-kryeministrit Karamanlis në momentin e nënshkrimit të marrëveshjes. Ajo marrëveshje është e vdekur. Jemi duke parë se sa praktika italiane mund të shërbej edhe si nxitës për shkuar drejt një marrëveshje të re, drejt një modeli të ri me palën greke. Deputetët Taulant Balla dhe Shpëtimi Drizi kërkuan që prokuroria të dalë me rezultate lidhur me hetimin e kërkuar para 2 muajsh mbi përgjegjësit që nënshkruan paktin detar me Greqinë. Ministri Bushati komentoi dhe kërkesën e Greqisë për respektimin e të drejtave të minoriteteve duke theksuar se populli shqiptar për meritë të tij është model në këtë drejtim, por sipas tij, Shqipëria është e hapur për praktikat më të mira ligjore në këtë drejtim, ku dhe vetë Greqia nuk bën përjashtim. Por sipas ministrit, Greqia nuk ka një ligj për minoritetet. Ndërsa për sa i përket traktatit të miqësisë midis dy vendeve, Bushati u shpreh se ai nuk ka prodhuar efektet e pritshme për marrëdhënie dypalçe. Ben Blushi thot se nuk do të bëhet pjesë e shkeljes së statutit të Partisë Socialiste, prandaj nuk do të marrë pjesë në referendumin e 9 prillit. Deputeti thot se ati dhe kolegëve të tjerë është refuzuar mundësia për të patur vëzhgues gjatë procesit të referendumit, të cilin e cicon një shpikje të Edi Ramës. Ndërkohë, nga Berati, Blendi Klosi ftoi antarësinë për pjesëmarrje masive në votim.
Në 9 prill, Ben Blushi nuk do të hedhë votën e tij në referendumin e Partisë Socialiste, nëse duhet të ketë apo jo garë për kreun e partisë, kur ai është mandatuar si kryeministër. Unë nuk do votoj në referendum sepse nuk mund të votoj për të legalizuar një shkelje. Ai denoncoi refuzimin e kërkesës së tij dhe deputetëve të tjerë që kanë kundërshtuar referendumin për të pasur vëzhgues gjatë procesit. Palët që përfaqësohen në referendum, pra palët që janë kundër referendumit, nuk kanë drejt as ta vëzhgojnë, as të bëjnë fushat, as të numërojnë votën. Çfarë referendumi është ky? Kur votat i numëron ai që kërkon referendum? Në fund Blushi ngre edhe këtë pikë pyetje duke paralajmëruar kështu ndoshta argumentin e radhës mbi të cilin do të kundërshtojë mbajtjen e referendumit. Jam i bindur që më pak se 50% e antarëve të Partisë Socialiste do marrin pjesë të referendum. Sigurisht të mund ta them. E besoj që ka për të ndodhur. Nga ana tjetër, nga Berati, Blendi Klosi, që ka mbajtur detyrën e sekretarit organizativ në Partinë Socialiste, ftoi antarësinë të bëhet pjesë e referendumit të 9 prillit. Ne jemi të bindur dhe këtë do të dëshmojmë dhe 9 prill. Se antarësia e Partisë Socialiste mbështet qëndrimet e Kongresit Partisë Socialiste. Jemi të bindur që antarësia e Partisë Socialiste mbështet qeverisjen e mirë dhe shumë të mirë të vendit nga të zgjedhurit e Partisë Socialiste. Bashkia Tiranës nis konsultimet publike për kthimin e sheshit Skënderbej në pedonale. Sipas projektit të prezantuar, sheshi Skënderbej do të ketë një varietet drurësh, bimësh e lulesh si dhe shatërvan ujë. Punimet do të nisin në muajin qershor dhe do të zgjasin një vit. Projekti i sheshit Skënderbej ka atakuar sërish qeverinë dhe opozitën, e cila vijoi akuzat për betonizimin e qytetit. Këto do të jenë imazhet e fundit të sheshit Skënderbej, i shfrytëzueshëm nga transporti publik dhe automjetet. Bashkia synon që nëpërmjet një projekti të ri të kryejë transformim të rrësisht të tij. Sa i përket gjelbrimit, projekti do të cilë në qëndrën e Tiranës, varjetet e drurësh dhe bimësh nga gjithë Shqipëria. Si përfaqet e gjelbra do të zënë 50% hapsirës, do të ketë 11 lulishte. Gurë natural nga trojet e Shqipërisë dhe Kosovës, 35.000 rënjë lulesh dhe shatërvan. Sheshi i Skënderbej pedonale është projekti nisur nga Edi Rama si kryetar bashkie, po për shkak të konflikteve me qeverinë e demokratëve, projekti u ndryshua në vitin 2011, kur Lulzim Pasha fitoi mandatin e kryebashkiakut. Ndërhyrja më idioteske që është bërë në historinë e urbanistikës shqiptare, ku ka pasur shumë ndërhyrje idioteske, për të na dhënë kartodromin në mes Tiranës, me Skënderbeun, që mbi kalin e tij duket si polici i dikurshëm që rrinte tek sheshi për t'i dhënë drejtim makinave. Ka pas një polici dikur aty në mes. Ç'a është kjo? Kjo gjëja këtu. Është një pyetje që të lë pa frymë. Por edhe pas 5 viteve, çështja e sheshit Skënderbej vijon të jetë një debat i nxehtë mes qeverisë së majtë dhe Partisë Demokratike. Pas prezantimit të projektit, ka reaguar kryetari i opozitës Lulzim Basha. Vazhdojnë krekoset me fasada betoni, ndërkaq papunësia rritet. Por çfarë është realisht investimi në shesh? Shkatërimi gjelbrimit, tender për xhepat e tyre dhe dy kulla betoni për oligarkinë dhe veten e tyre. Ky është meraku i madh i pashajt të korrupsionit dhe jo vetmia e Gjergj Kastriotit. Por bashkia është e vendosur në mbrojtjen e këtij projekti duke sjellë argumentin për një mundësi të mirë punësimi. Parashikojmë që vetëm në këtë kantier do të punësohen 950 deri në 1000 qytetarë Tiranës në vitin e ardhshëm, pra nga qershori deri në qershor, ku ne planifikojmë të mbyllim të gjitha punimet për sheshin Skënderbej. Punimet për projektin pritet të nisin në muajin qershor, pasi të ketë përfunduar unaza e vogël ku do të devijohet trafiku. Qytetarët do të shfrytëzojnë sheshin Skënderbej pedonale në muajin qershor të vitit të ardhshëm.